ishte kreu i komisariatit të Tropojës në vitin 1998. Automjeti që u përdor në vrasjen e Azem Ajdarit ishte në pronësi të tij. Ky zyrtar me rekorde të tilla në vend që tjetë për balë drejtësisë është i veshur me pushtet me të cilin sot po abuzon duke shkatëruar një pronë të ligjshme në kundërshtim me ligjin. Fatmir Meta, njeriu që drejton aksionin e palishim të IKMT-s në Prestige Resort, është një zyrtar që nështroj drejtsin dhe përmes ndikimeve mundi të shpëtoj nga akuza e rëndë shpërdërimit të dëtyrës. Ish zyrtari i policisë së Tropojës, makina personale të cilit u përdor në vrasjen e deputetit Azem Hajdari me 12 shtator të vitit 1998, u vunë në akuzë për shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim. Referuar vendimit të gjykatës të firmosur nga gjyqtari Sokol Pasho, që mban datën 14 dhjetor të vitit 2018, Meta inspektor në inspektoriatin kombëtar të mbrojtjes së territorit u dënua me 1 vit burg, si dhe ju hoqje drejta për të ushtruar funksione publike për 3 vite. Fatmir Meta u dënua për prishjen e 4 objekteve, një prej tyre me leje ndërtimi dhe 3 objekte në proces legalizimi në Tiranë dhe Vaqar. Objektet e prishura në kundërshtim me ligjin janë realizuar për gjatë viteve 2013-2014 dhe kanë qenë të ndërtuara në rrugën Mihal Grameno dhe për gjatë rrugës së Vaqarit. Në pas me urgjencë, drejtësia ndryshe nga sa vepron me padinë e Prestige Resort, u vënë në shërbim të zyrtare që sot pas një letër në kundërshtim me ligjin dhe me arrogancë, po shkatëron një pronë ndërtuar mbi bazën e një leje të firmosur në vitin 2016. Një trup gjyqtarësh pak javë përpara se të largoheshin nga vetingu vendosën t'i bëjnë deri në fundit një zyrtare që në fakt sot duhet të ishte prapa hekurave, pasi shkatëroi shtëpitë qytetarëve në shkelje flagrante të ligjit. Fatmir Meta ka edhe një të shkuar të errët të largët kur ishte kreu komisariatit të Tropojës në vitin 1998. Emri i tij është lakuar gjithashtu në dosjen e Azem Hajdarit, pasi automjeti që u përdor në vrasjen e Hajdarit ishte në pronësi të tij. Ky zyrtar me këto rekorde, në vend që të jetë përballë drejtësisë, është veshur me pushtet, me të cilin sot pa abuzon duke shkatëruar një pronë të ligjshme në kundërshtim me ligjin.